Donaldi u interesua për të dhe Beatrix bëri namin. Vjen reagimi i parë i Bora Zemanit dhe lë të gjithë fansat pa fjalë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kur shtëpia më e famshme po vlon mbi emrin e saj, Bora ka bërë një reagim. Teksa përflitej historia e refuzimit të Trixës në shtëpi, shkaku i një shakaje me emrin e saj, Bora ka hedhur në TikTok një video. Në një mal kolazhesh me zëra që e përmendin emrin e saj, ajo duket e konfuzuar në video, flitet vetëm për të dhe vetëm për këtë gjë. Bora po e përjeton kështu përmendjen e emrit të saj vazhdimisht në Big Brother. Ajo poston video fani duke treguar se nuk janë djenë se kush përmend emrin e saj.